Pavarësisht dilemave apo kundërshtimeve të ndryshme, personat me orientim të ndryshëm seksual sot lehtësisht bashkëtojnë. Po për të kurorëzuar dashurinë e tyre në një martesë, ashtu siç ndodh në mjaft vende të botës, edhe në Shqipëri, avokati i popullit Igli Totozani tha se do t'i kërkojë parlamentit të miratojë ligjin për legalizimin e martesave mes personave me të njëjtën gjini. Of njerëz cilët komentet që bëhen në bloge, në Facebook janë vërtet ndryshe. Janë aq ndryshe sa që unë nuk e di se çfarë po më mban, ndoshta vetë shoqatat po më mbajnë që si institucioni avokatit popullit sa më shpejt të propozojmë martesën. Dhe do ta bëjmë këtë gjë. Le të jemi një shembull pozitiv në Shqipëri dhe në Ballkan. Kemi arritur të dështojmë, jo për fajin ton, në minutat e fundit, me një gol që na e bërim duket politika, në lidhje me përmirësim legislativ të një neni 119.a.b, që konsiston me shpërndarjen e materialeve me natyrë homofobike. Po, për të arritur deri në këtë përfundim, procesi do të kalojë edhe në ndryshimet e kodit të familjes. Avokati i popullit ka qenë një zë pro të drejtave të komunitetit të LGBT-s në Shqipëri në mbrojtje të drejtave të tyre. Edhe pse këto nisma mund të ndeshin sërish me reagime të qytetarëve, martesat e gejve mund të jenë shumë afër zyrtarizimit. Vetë Totozani e quan sfidë arritjen e kësaj martese që sot është vetëm një propozim.